Bën pothuajse një muaj nga baqja e zgjedhjeve lokale të 24 prillit. Komuna e Preshevës ende pa udhëheqje të re lokale. Koalicionet e ndërtuara pas zgjedhjeve lokale në mes Alternativës për Ndryshim dhe Partisë për Veprim Demokratik ende nuk po mund që të qeverisë me komunën e Preshevës me mandatin e ardhshëm 4 vjeçar. Arsye e vonesës për të shparë rezultatet përfundimtare është se lista serbe më njëherë pas zgjedhjeve lokale është ankuar për njësinë zgjedhore numër 11 në stacionin hekurëdhor në Preshev, pasi njëri nga kandidatët për zgjedhjet lokale në listën zgjedhore nga njëra parti parlamentare ka qenë edhe antar e Këshillit Zgjedhor. Këtë ankesa ka refuzuar Komisioni Qendror Zgjedhor, andaj edhe lista serbe ka dërguar ankesën në gjyqin administrativ. Pas refuzimit e kësaj ankese nga ana gjyqësorit, lista serbe nuk ka të drejtë më për ankesë, kurse që rezultatet përfundimtare për zgjedhjet lokale në Preshev janë shpallur sot nga Komisioni Komunal Zgjedhor, me njëherë pasi ka arritur letra zyrtare për njoftimin e refuzimit të ankesës. Pas arritjes së këtij vendimi në administratën lokale, kryetari i Komisionit Komunal Zeqeria Miftari ka ftuar me njëherë në takim antarët e Komisionit Komunal Zgjedhor që vijnë nga partitë politike për të shpallur rezultatet përfundimtare të zgjedhjeve të 24 prillit. Pas shpalljes së rezultateve të zgjedhjeve lokale të mbajtura më 24 prill, kryetari i Komisionit Komunal Zgjedhor Zeqeria Miftari për Radio Televizionin Alti dha një prononcim pas mbajtjes së këtij takimi. Sot me 19 të premten i shpallëm rezultatet përfundimtare të zgjedhjeve të 24 prillit të 2016. Edhe atë me numrin e përgjithshëm të votuesve 37.474, gjithsejt kanë marrë pjesë në votime 17.598, flet votime të pavlefshme kanë qenë 251, flet votime të vlefshme 17.347. Nga ky numër, partitë politike që kanë marrë vende në Kovend dhe që kanë marrë pjesë në zgjedhje janë Partia për Veprim Demokratik Ardita Sinani me 4.088 vota, 10 këshilltar, Partia Demokratike Shqiptare Dr. Agmi Mustafa 5.522 vota me 14 këshilltar, BDL Dr. Skender Destani me 776 vota, 2 këshilltar, Alternativa për Ndryshim Shqipërim Arifi 4.579 vota, 11 këshilltar, Grupi Qytetarëve Rilindja Demokratike Dr. Ramiz Latifi 760 vota, pa këshilltar, s'ka lënë domethënë kuvend, Unioni Demokratik i Shqiptarëve Ramiz Zulfiu 647 vota me 1 këshilltar, Koalicioni Lista e Përbashkët Serbe Serbia fiton 524 vota, pa këshilltar, s'ka lënë kuvend, dhe Partia e Pensionistëve të Bashkuar Branislav Manesević 451 vota, pa këshilltar. Sot domethënë është dita e shpalljes. Nga dita e shpalljes kemi edhe 10 ditë afat për certifikimin e këshilltarëve dhe për konstituimin e kuvendit. Ai po ashtu tha se pas rezultateve përfundimtare ka afat 10 ditë për të thirrur seancën konstitutive për të bërë certifikimin e këshilltarëve të ardhshëm në Kuvendin Komunal në Preshev, ku gjithsej 38 këshilltar ka Kuvendi Komunal në Preshev. Afati për thirrjen e seancës është afati më i gjatë është 15 ditë. 10 ditë Komisioni Komunal Zgjedhor e bën certifikimin e këshilltarëve, lëshon vërtetimin për këshilltar në bazë të partive numrin që e kanë fituar në kuvend, dhe pas 5 ditëve kuvendi mund të mbajë seancën konstitutive. Zoti Miftari, ankesa ka qenë edhe nga lista serbe pra në stacionin hekurëdhor që ka ardhur vendimi edhe nga gjyqi nuk është pranuar pra vendimi këtë. Cila është arsyeja, cila ka qenë ankesa e listës serbe? Lista serbe ka pas në fillim një kundërshtim në shkallë të parë në Komisionin Republikan, lidhur me numrin 11, njësia zgjedhore numër 11, për shkak se antarja që ka qenë në këshillin e votimit ka qenë edhe në listën zgjedhore të serbe. Është refuzuar si nga komisioni në shkallën e parë, nga Komisioni Republikan, dhe në shkallën e dytë është refuzuar nga gjyqi administrativ. Edhe me këtë domethënë përfundon afati të gjitha ankesave dhe kundërshtimeve dhe procedura domethënë merr fund e zgjedhjeve dhe procesi zgjedhor mbyllet
dhe për këtë arsye sot bëhet shpallja e rezultateve përfundimtare. Shkërcen Limani, antar i Komisionit Komunal Zgjedhor nga Alternativa për Ndryshim, ndati i kënaqur nga ky rezultat i zgjedhjeve dhe i shpreh falënderues elektoratet e tij që kanë përkrahur dhe i kanë besuar alternativës. Ne pasaj shpallëm rezultatet përfundimtare të zgjedhjeve lokale 24 prillit. Deri më tani gjithë procesi kishte shkuar në rregull, gjitha partitë i pranuan rezultatet dhe mandatet që janë shpërndarë. Komisioni zgjedhor lokal ka bë punën e tij siç duhet. Për jashtim kishim ankesën e listës sërbe e cila na zvarriti disa ditë dhe na krijoi një vakum kohor të panevojshëm. Mirë po besoj që prej ditës sotit do të shkojmë procedurat pak më të shpejtuara dhe do të bëjmë çështje mundur që të shpejtojmë afatet për me thirr seancën konstitutive sa më shpejt. Unë i falenderoj gjithë ata votues që i kanë mbështetë Alternativën për Ndryshim në këto zgjedhje, që kanë qenë frymë e ndryshimit, po gjithashtu i falenderoj edhe gjithë ata votues që kanë marrë pjesë në zgjedhjet e 24 prillit, se kanë treguar vërtet një qytetari të pjekur dhe nuk kanë shkaktuar asnjë incident, nuk kanë qenë të matur, kështu që i falenderoj të gjithë ata votues që kanë treguar kulturë në votime, po edhe që kam pas durim deri në ditën e sotit që deri në këto raste sa shpall rezultate përfundimtare, me që tash tutjet do të funksionojnë në gjitha ato mekanizmat që i parashë ligji. Koalicioni qeverisës për 4 vitet e ardhshme ndërmjet Alternativës për Ndryshim dhe Partisë për Veprim Demokratik, ku sipas kësaj marrëveshje kryetar komune do të jetë lideri i Alternativës për Ndryshim, Shqipëri Marifi, ndërsa kryetari i Kuvendit Komunal do të jetë kryetaria degës së PVD-s në Preshev, Ardita Sinani.